Ka vende të mrekullueshme në botë, duke filluar nga ato që gjenden në sipërfaqet të tokës e deri në ato që duhet të zhytesh thellë në oqeane e dete për t'i shijuar. Ato vërtiten që nga muzeet e skulptura gigante, të shfaqe spektakulare të sirenave të detit e deri të zyrat postare në Nujore. Muzeu në Nujore në Cancun, Meksik, është muzeu më i famshëm në Nujore në botë. Muzeu Subacatio de Arte gjendet në brigjet të ishullit Mujeres në anën meksikane të Karajibeve. Brenda ti, artisti Jason de Caires Taylor ka ekspozuar mbi 500 skulptura të tij madhështore. Zhytësit mund të shohin ato në një thellësi prej 2.5 deri në 6 metra. Në Austri, takohen botët e aventurës mbiujore dhe asaj në toksore. Liçeni i Gjelbërt ndodhet në lokalitetin Tragoes në landin e Stirias. Në dimër, kur malet mbulohen me dëbor, kjo zonë shfrytëzohet rëndom nga turistët. Por në pranverë e virë, liçeni kthehet në një parajs për zhytësit. Pasi në liçene, gjendet stola, pem, shtigje, madje dhe ura druri. Në Hardway Island Marine Security në Vanuatu, gjendet zyrat postare në Nujore e vetme në botë, e fshehur në më shumë se 2 metra e gjysmë të thellësi. Prej këtu, zhytësit mund të dërgojnë kartolina që i rezistojnë ujit në mbar botën. Maldivet janë të njohura nga resortet e tyre luksoze, që përbëhen nga bungolat mbiujore që tërheqin VIP-t nga të gjitha fushat, por edhe në ujë gjendet diçka si restoranti në Nujore Subsex, në restorantin Perakum Niyama, i cili është një ndër vendet më të jashtëzakonshme në botë për të shijuar një darkë apo një ceremoni të paharrueshme. Spektakli i sirenave në Vecchi Beach Springs në Florida. Asnjë admirues i sirenave të vogla të detit nuk do t'i reziston të dot kësaj shfaqje spektakulare në Vecchi Beach Springs State Park në Florida në SBA. Këtu zhvillohen numra akrobatik për vizitorët. U ndërtuar në vitin 1927 nga një ish antar rekordmen i marinës në Tom Perry, dhe sirena që kërcejnë prej 60 vitesh, tashmë janë një atraksion turistik më vete. Ocean Aquarium në Shanghai është një ndër akuariumet më të mëdhej në Azi. Këtu gjendet tuneli në Nujore me një gjatësi prej 155 metra që mund të përshkohet vetëm në këmbë, më i gjati në botë. Tuneli i përcjell vizitorët nëpër një breg koralor në oqeanin e hapur, në guba e gjira peshkaqenësh. U hap në vitin 2002 në Pudong dhe mbart me vete 28 areale në më shumë se 10.000 specie detare.